Mirëmëngjes të gjithëve, ky është edicioni Lajmeve. Ish ministri Sajmir Tahiri u paraqit dje në prokurorinë e krimeve të rënda për të dhënë shpjegime dhe për të sqaruar pozicionin e tij në lidhje me dyshimet për përfshirjen me grupin Habila. Tahiri mohoi akuzat dhe tha se kjo është betejë e tij me drejtësinë. Ai kërkoi që debati politik për këtë çështje të mbyllet. Për 2 orë e 30 minuta, ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili pohetohet për përfshirje në grupin kriminal Habilaj, dha shpjegime përpara prokurorëve për krime të rënda. I shoqëruar nga 2 avokatët e tij, Tahiri mbërriti në ambientet e organit të akuzës në orën 14 të së premtes, orari caktuar në ftesën për paraqitje, që mbante firmën e titullarit të prokurorisë Besim Hajdarmataj. Prokuroria u tregua tejet e rezervuar për të dhënë detaje lidhur me ato çfarë deklaroi ish ministri në përballjen e parë me grupin e hetimit. Vetë Tahiri, pasi la të kuptohej se kishte mohuar akuzat, u shpreh i gatshëm për të përballur me drejtësinë. Ai e nisi fjalën e tij me një falënderim për prokurorët. Unë s'pari dua t'i falenderoj prokurorët që morën parasysh kërkesën time për të pasur një hetim sa më të shpejt në kohë, sa më të gjithanshëm, sa më të plot dhe sa më objektiv. Me kërkesën time u paraqita për të dhënë shpjegimet e mia dhe për të shprehur gatishmërinë sot e kurdoherë për të shkuar të vërtetës deri në fund. Me një gjukre të ndryshe nga ajo që përdori në Këshillin e Mandateve, deputeti tha se duhet të jepet fund debatit politik, duke u dërguar kështu mesazh miqve socialist se tashmë betejë me drejtësinë është vetëm e tij. Unë nuk kam ndërmend ta bëj betejën time për drejtësi para jush, apo akoma më keq ta kthej në një histori debati politik. Unë them që debati politik lidhur me këtë histori duhet të mbyllet. Unë betejën time kam para drejtësisë. Sajmir Tahiri pohetohet për akuzat e trafikut të narkotikëve në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, korrupsionit pasiv dhe shpërdorimit të detyrës. Prokuroria dështoi në përpjekjen e saj për ta vënë atë në pranga, pasi kuvendi autorizoi vetëm kontrollin personal dhe të banesës së ish-ministrit. Grupi i Partive Popullore Europiane shpreh mbështetjen për kryedemokratin Basha lidhur me qëndrimin për çështjen Tahiri. Bëhet thirrja e kryeministrit Edi Rama dhe shumicës qeverisëse të ndërpresin menjëherë presionin politik ndaj prokurorisë dhe të kanalizojnë instrumentet e tyre politike në mbrojtje të drejtësisë. Grupi i Partive Popullore Europiane nënvizon se dekriminalizimi i zyrtarëve publik është një hap i rëndësishëm për fuqizimin e kulturës politike në vend. Mëtej në deklaratë thuhet se lufta kundër krimit të organizuar mbetet një çështje jetike për Shqipërinë në drejtim të angazhimit të saj për sundimin e ligjit në kuadër të procesit të integrimit evropian. Vizitën e parë zyrtare në cilësinë e kreut të kuvendit Gramoz Ruçi e bëri në Budapest, ku takoi homologët e Ballkanit Perëndimor. Kryeparlamentari shqiptar, bashkëkryesuesi sesionit të parë të kësaj konference me temë integrimi në BE, rezultate dhe aspirata, ku vuri në dukje curinë e përmbushjes së prioriteteve të Shqipërisë për çeljen e negociatave në Union, duke vlerësuar reformën në drejtësi si një reformë themelore për avancimin ton me agjendën europiane. Ai theksoi se kuvendi i Shqipërisë ka miratuar me unanimitet 7 ligjet prioritare që shoqërojnë amendimet kushtetuese, duke përfshirë ligjin për vettingun që pritet të nisë nga puna fillimisht me kupolën e njerëzve të drejtësisë. Arrestohet i shefi i krimeve në policinë e Durrësit. Krenar Behari u arrestua me urdhër të prokurorisë pasi akuzohet për shkelje detyre. Prokurori Arjan Doi lëshoi fletarrestin për ish shefin e krimeve, aktualisht në pozicionin e inspektorit të krimeve, pasi ka gjetur shkelje në detyrë gjatë një arrestimi që Behari kishte kryer. Burime nga prokuroria bëjnë me dije se ish shefi i krimeve në policinë e Durrësit kishte ndërhyrë në rast të një dhune në familje, ku në konflikt ishin 2 vëllezër dhe në vend të arrestonte dhunuesin, arrestoi viktimën. Pasi është bërë shoqërimi i të dyve në polici, prokuroria ka bërë verifikimet e nevojshme dhe ka vërejtur që mbi të arrestuarin kishte shenja dhune, ndërsa mbi personin që pretendonte se ishte dhunuar nuk kishte asnjë shenjë dhune. Pas marrjes së deklarimeve, prokurori ka lëshuar urdhër ndalimin për ish shefin e krimeve në policinë e Durrësit. 2 mina artizanale janë sekuestruar nga policia e Tiranës pas një operacioni në zonën e Unazës së Re. Në pranga ka rënë 30 vjeçari Landi Goli, banues në Librazht.
Ai është arrestuar pas një hetimi disa mujor, pasi policia kishte informacione për aktivitetin e tij kriminal. Po punohet ndërkohë për të zbuluar se përse ishin të destinuara minat dhe për personat e tjerë të implikuar. Policia e Tiranës sekuestron 2 mina artizanale me eksploziv C4 dhe 212 gram kokain. Operacioni është zhvilluar në rrugën Teodor Keko nga Komisariati nr. 6 dhe Detoria e Policisë së Tiranës, duke bërë të mundur që të bjerë në pranë nga Landi Goli 30 vjeç, banues në Librazh. 30 vjeçari ishte në vëzhgim prej disa muajsh pasi nga informacionet operative të policisë, dyshohet se minat artizanale ishte në Tiranë. Policia po punon për të mësuar destinacionin e 2 minave artizanale dhe të lëndës narkotike, si dhe për zbuluar personat e tjerë që janë të implikuar, ndërkohë që 30 vjeçari Landi Goli do dalë para gjykatës me akuzat e prodhimit dhe mbajtjes paljeje të armëve luftarake dhe municioneve, si dhe prodhim me shitje narkotikësh. Ky është operacioni i dytë brenda pak muajve nga Komisariati nr. 6 ku janë sekuestruar mina artizanale, po në Unazën e Re në muajin shtator janë sekuestruar 3 mina artizanale dhe janë arrestuar 2 të rinj. Nga hetime doli që minat kishin ardhur nga Vlora në Elbasan dhe më pas në Tiranë. Edi Rama nuk ka vendosur ende për zëvendësuesin e Sajmir Tahirit për postin e koordinatorit kombëtar të bashkëqeverisjes. I pari i qeverisë prezantoi vetë bashkëpunëtorët e kësaj platforme dhe ju bëri të qartë ministrave se do të jenë përgjegjës për sorollatjet e qytetarëve në zyrat e shtetit. Koalicionit me njerëzit do fillojmë menjëherë punën duke emëruar një koordinator kombëtar për bashkëqeverisjen që do jetë Sajmir Tahiri. Kjo gjithmonë përpara se në skenë të dilte dosja Abilaj dhe pa ditur se 2 muaj më pas, Tahiri do të përjashtohej nga grupi i PS-s, pa e nisur ende punën me detyrën e re që e ngarkoi ish kryetari. Këtë të premte Rama ju rikthye platformës së bashkëqeverisjes, por pa koordinatorin kombëtar, vakancë që nuk kaloi pa u vënë re dhe për të cilin Rama duhet të mendojë një emër të ri. Megjithatë, ai mori vetë frenat dhe e drejtoi gishtin e fajt që nga godina ku punon. Nuk është arritur që as godina më e rëndësishme e ekzekutivit shqiptar t'u jap njerëzve përgjigje përfundimtare. Njerëzve ju thuhet vajti letra atje. Pra, faktikisht, këtu është bërë një dispečeri që nuk ka arritur dot të ngrihet në nivelin e aftësisë së qeverisë për të dhënë përgjigje përfundimtare. Rama ja bëri të qartë çdo ministri se neglizhenca për t'i kthyer përgjigje qytetarëve do t'i faturohet drejt për drejt atyre mbi kurriz. Zyrtar në një sportel do e ketë shumë të qartë që cilido që ka përpara si qytetar i zakonshëm është potencialisht antar apo antare e këtij koalicioni dhe mospërgjigja do të thotë se menjëherë për mospërgjigjen e parsyetuar alertohet drejt për drejt e prori më i lartë, ministri. E ndërsa pa kënaqësi ndaj mediave e ka shprehur hapur, i pari i qeverisë fton tashmë qytetarët që hallet e problemet e tyre të mos i bëjnë publike në media, por në këtë platformë ku sipas tij lidhja me qeverinë është më e drejtë për drejtë. Në këtë platformë çdo qytetar mund të realizojë atë që kërkon të realizojë kur aktivizohet për të bërë një denoncim në media, për të bërë një denoncim përmes kanaleve të tjera të komunikimit. Presidenti grek dërgon sërish mesazhe të ashpra për Tiranën zyrtare. Ai e kërcënon Shqipërinë për të ardhmen evropiane nëse vijon të shkel të drejtat e minoritetit, veçanërisht atë të pronës. Prokopis Pavlopoulos, i Partisë Konservatore Demokracia e Re, shpreh se Athina s'mund të rriduar kryq përpara sjelljeve të udhëheqësve të Tiranës. Nga Selaniku, ku ndodhej për festimet e ditës së Shëndimitrit, 105 vjetorin e çlirimit të këtij qyteti nga turqit dhe për vjetorin e fillimit të luftës italo-greke, presidenti i grek Prokopis Pavlopoulos përsëri është referuar çështjeve kombëtare, duke dërguar mesazhe të forta ndaj fëmijëve të Greqisë, midis tyre edhe Shqipërisë. Ne e duam perspektivën e Shqipërisë dhe e dim që në kohë të vështira grekët dhe Greqia i kanë qëndruar asaj pranë. E përjetuam këtë gjatë stinës së verës.
sepse ne fikim zjarre të reale që ndizen, por kjo nuk mund të jetë një miqësi që kushton në mënyrë të njëanshme. Shqipëria duhet të perceptojë këtë dhe sidomos udhëheqja e sotme e saj, që fatkeqësisht çdo ditë jep shembuj që nuk i përkasin vetëm Greqisë në veçanti, por në përgjithësi shembuj të cilët nuk i përshtaten një shteti antar të komunitetit ndërkombëtar dhe një antar i kandidat për Bashkimin Evropian. Pavlopoulos ka theksuar se me sjelljet që shkelin rënd të drejtat themelore të njerëzit, midis tyre dhe të drejtat e minoritetit grek dhe të drejtat ndaj pronës, nuk ekziston askush që thotë se Shqipëria ka një perspektivë europiane. Me sjellje që janë shkelje e rënda të drejtave themelore të njerëzit, siç është e drejta për pronën, askush nuk mund të thotë se ky vend ka një perspektivë europiane. Athina nuk mund të rrijë duar kryq ndaj sjelljeve të tilla të Tiranës, që po minon vetë perspektivën e saj europiane. Presidenti i Pavlopoulos, që vjen nga Partia Konservatore Demokracia e Re, disa herë ka bërë deklarata të ashpra për Shqipërinë, duke e kërcënuar atë se mund të rrezikojë aspiratën e saj për hyrje në Bashkimin Evropian. Me gjithë reagimet e shpeshta të Athinës, zyrtarët e Tiranës nuk të riqen nga projekti në Himarës. Zëvendës Ministri i Energjisë Artan Shkreli deklaroi se projekti për rikualifikimin urban të këtij qyteti do të vazhdojë siç është miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit. Qeveria ju kërkon qytetarëve të përgatisin dokumentacionin e saktë për të vërtetuar pretendimet e tyre të pronësisë. Projekti Himarës do të vazhdojë ashtu sikurse është miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit dhe nuk do të ketë kthim prapa. Kështu ka thënë banorëve të Himarës zëvendës Ministri i Energjisë Artan Shkreli në takimin e zhvilluar me ta. Gjatë konsultimit me banorët, së bashku edhe me kryetarin e Bashkisë së Himarës dhe përfaqësues të hipotekës dhe Aluiznit të Florës, Shkreli u ka kërkuar banorëve që preken nga projekti të bëjnë gati çdo dokumentacion pronësie. Bëhet një apel i fundit në mënyrë që sot një javë të jenë në dispozicion të këtyre pretendentëve për prona, të cilat kanë dokumentat, të paraqisin këto dokumenta të njëjtën tjetër në mjedisët që do vënë në dispozicion bashkia. Një gjë është e qartë dhe e sigurt që ky projekt do të vazhdojë, nuk ka kthim mbrapa të projektit. Ndërsa kryebashkiaku Jorgo Goro u ka dhënë mbështetjen e strukturave lokale për përgatitjen e të gjithë dokumentacionit për pronarët që preken nga ndërhyrja që do të bëhet për rikualifikimin urban. Ne si bashki, gjithë struktura jonë është e angazhuar, është në dispozicion të qytetarëve dhe për t'i orientuar se çfarë dokumentacioni duhet kenë ata në mënyrë që ky projekt shumë i rëndësishëm për bashkinë tonë, por edhe për vetë qytetarët të finalizohet me sukses në interes të tyre dhe në interesin e përgjithshëm. Për zëvendës Ministri Shkreli, Himara, sikurse e gjithë zona rreth e rrotull, është më e vonuar për sa i përket hedhjes në sistem të dhënave për tokën. Ndaj të gjithë pretendentët për titujt e pronësisë, sipas tij, duhet të përgatisin gjithë dokumentacionin e nevojshëm. Meqense se Himara, sikurse të gjithë zona rreth e rrotull, është më e vonuar për sa i përket hedhjes në sistem të dhënave për tokën, është menduar edhe nga qeveria shqiptare me mbështetjen e pushtetit lokal që ky projekt për rikualifikimin urban të shërbejë dhe si një projekt pilot për regjistrimin e pronave të njerëzve të cilat kanë pretendime. Shkreli garantoi qytetarët e Himarës se qeveria shqiptare i ka marrë të gjitha masat, ka nxjerrë edhe fondin e dëmshpërblimit duke llogaritur sikur të gjithë pronarët do të hipotekojnë pronat e tyre. Qeveria shqiptare i ka marrë gjitha masat, ka nxjerrë edhe fondin e shpërblimit duke llogaritur sikur të gjithë pronarët do t'i rregullojnë pronat e tyre dhe do t'i hipotekojnë pronat e tyre dhe natyrisht që këto do t'i marrin pikërisht ata që do ta çojnë këtë procesin e regjistrimit deri në fund. Takimet e përfaqësuesve të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, Bashkisë së Himarës, Hipotekës së Florës dhe Aluiznit me banorët do të vijojnë përgjatë gjithë javës deri në një takim më intensiv të enjtën e ardhshme. Të gjithë ndërtuesve të cilët kanë zvarritur me vite përfundimin e pallateve duke mos respektuar afatet ligjore, ju shtohet një taksë re. Sipas përcaktimeve në paketën fiskale për 2018, qeveria ka vendosur që në taksën për banesën të përfshijë edhe këta ndërtues të cilët do të paguajnë 30% të shkallës së taksës për çdo apartament të pandërtuar apo edhe hapësirë tjetër për të cilën kanë marrë leje. Në taksën e shumë përfolur të pronës, Ministria e Financave ka shtuar dhe një kategori tjetër përveç bizneseve dhe qytetarëve. Bëhet fjalë për ata ndërtues të cilët nuk përfundojnë në kohën e parashikuar në kontratë ndërtimin e pallatit. Kështu sipas draftit të projektligjit të taksave vendore, thuhet se këta ndërtues duhet të paguajnë 30% të shkallës së taksës përkatëse për të gjithë sipërfaqen ndërtimore, për të cilën zhvilluesi është pajisur me leje ndërtimi dhe nuk ka arritur ende të përfundojë atë sipas afatit të përcaktuar në aktin e miratimit të kërkesës për lejen e ndërtimit.
Kjo vlerë për një pallat të tërë mund të jetë një barr jo e vogël për ndërtuesin, që mund të shërbejë edhe si nxitje për respektim afatesh. Të pyetur nga News24 në lidhje me këtë shtesë në projekt ligj, burime nga Ministria e Financave thanë se kjo pagesë është vendosur për të nxitur afatin e lejeve të zhvillimit që marrin subjektet. Por ky nuk është ndryshimi vetëm i bërë nga qeveria në paketën fiskale. Nga ana tjetër në paketën e re fiskale, nga kjo taksë është parashikuar të përjashtohen ndërtimet për hoteleri. Në kuadër të lehtësirave për nxitjen e zhvillimit të sektorit të turizmit, qeveria e ka përfshirë hotelet në një status special, pas propozimit për taks zero në infrastrukturë për hotelet me 5 yje, pas zërimit të tatim fitimit për një periudhë 10 vjeçare për të njëjtat hotele, dhe pas propozimit për ulje të TVSH-s në 6%, vjen dhe një lehtësi tjetër, që është përjashtimi i tyre nga taksa e ndërtesës. Rritja e investimeve publike në vitin 2018 do t'jetë më shumë se 41%. Kështu ka deklaruar Ministri i Financave Lajmeve në një bashkëbisedim me qytetarët të Durrësit. Fokusi i qeverisë sipas Ministrit të Financave do t'jetë përfundimi i disa veprave të lëna përgjysmë, por edhe fillimi i disa investimeve të reja. Në fokus të qeverisë sipas Lajmeve do t'jetë edhe arsimi dhe bujqësia. Në një bashkëbisedim me qytetarë të Durrësit, Ministri i Financave Lajmeve u shpreh se investimet në 2018 do t'jenë të fokusuara në infrastrukturë. Sipas Lajmeveit, vitin që vjen do të përfundojnë bypasset e Fierit, të Perenës, si dhe rruga Tiranë-Elbasan. Ministri i Financave premtoi edhe fillimin e ndërtimit të disa rrugëve të reja nacionale. Për herë të parë, investimet në infrastrukturë kanë një rritje prej 42%. Thjesht po i përmend bypasset, të dy bypassi i Fierit dhe bypassi të Pelenës, besoj që do mbylli projekte shumë të rëndësishme siç është Tiranë-Elbasan dhe do të vazhdoj me rrugët nacionale, të cilat një pjesë do të jenë hapje të reja të segmenteve kryesore dhe nëpërmjet projektit $1 miliard, por edhe nëpërmjet drejt për së drejti buxhetit të shtetit. Një pjesë e mirë e buxhetit do të shkojë edhe për arsimin dhe bujqësinë, shkolla të reja por dhe libra falas për nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 5 të Lajmevit. Arsimi merr sërish një rritje të konsiderueshme në krahasim me vitin 2017, por shkon mbi 3% të prodhimit të brendshëm bruto. Ka një numër të konsiderueshëm rikonstruksioni shkollash, ka një numër të konsiderueshëm shkollash të reja dhe ndërkohë për herë të parë është futur instrumenti i librave falas për 33.000 nxënës të arsimit nga klasë e parë deri në klasën e 5. Bujqësia merr një shifër rekord, ryshe $26 milion, me një rritje të konsiderueshme nga 1.6–1.7 miliard lekë çdo vit. Lajmeve në bashkëbisedim rënditi dhe një pjesë të investimeve për qytetin e Durrësit, si godina e re e Universitetit Aleksandër Mojsiu dhe rrjeti i ri i sjelljes kanalizimeve. Presidenti Hashim Thaçi ka deklaruar se Komisioni Evropian po tregohet i padrejtë me Kosovën, duke i referuar mos liberalizimit të vizave për shtetasit e Kosovës. Thaçi deklaroi gjatë një interviste për Der Standard se Komisioni Evropian është i fokusuar vetëm tek Serbia dhe jo tek vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Presidenti Hashim Thaçi ka dhënë një intervistë për gazetën austriake Der Standard, ku ka thënë se Komisioni Evropian është i padrejtë me Kosovën. I pyetur në lidhje me kërkesën e bërë prej tij që shtetasit e Kosovës të pajisen me pasaporta të Shqipërisë, Thaçi është përgjigjur duke thënë se Kosova është lënë në izolim dhe ende nuk ka liberalizim të vizave. Propozimi im është në pajtim të plot me ligjet e Kosovës dhe të Shqipërisë. Ata kanë të drejtën e dy shtetësisë ashtu siç kemi edhe ne. Është me të vërtetë një absurditet që studentët dhe njerëzit e biznesit që kanë nevojë të udhëtojnë, të pengohen nga ushtrimi të drejtës së tyre elementare. Komisioni Evropian ka qenë i padrejtë ndaj Kosovës, prandaj qytetarët janë duke humbur besimin që Komisioni Evropian mund të ketë ndonjë agjendë pozitive për Kosovën. Sipas presidentit Thaçi, Komisioni Evropian është i fokusuar vetëm tek Serbia dhe është i shqetësuar vetëm për Serbinë, por jo edhe për shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor. I pyetur nëse këtë propozime ka diskutuar edhe me kryeministrin e Shqipërisë, presidenti Thaçi deklaroi se serbët e Kosovës kanë nënshtetësinë e Serbisë, malazezët e Kosovës kanë nënshtetësinë e Malit të Zi
Shumica e elitës politike, mediave nga Kosova, tashmë kanë nënshtetësi të Shqipërisë, pse mos të kenë edhe studentët, biznesmenët dhe qytetarët.